Kemi kaluar kufirin dhe kemi hyrë në territorin e Ukrainës, ndërkohë që në drejtim të Polonisë vinë me mira emigrant, burra dhe djemt e Ukrainës kanë lënë vendet e Bashkimit Evropian dhe janë bërë gati për të shkuar në qytetet e tyre të lindjes për të përballur me pushtuesin. Ndodhemi në Lviv të Ukrainës. Situata këtu paraqitet e qetë, megjithatë qytetarët janë të shqetësuar se nga momenti në moment edhe kjo pjesë mund të preket nga lufta. Në këtë qytet të Ukrainës janë zhvendosur të gjitha ambasadat, por megjithatë edhe këtu janë marrë masa të jashtëzakonshme për të mbrojtur nga pushtuesi. Jam nga Azerbajxhani. Jetoj për 16 vitesh në Ukrainë. Gruaja ime është ukrainase. Jam impresionuar nga ukrainasët që luftojnë për lirinë dhe jetën e tyre. Mendoj që Ukraina do të fitojë, por do duhet pak kohë. Na u desh të largoheshim nga kryqyteti me familjen, sepse këtu është më e sigurt dhe do të zhvendosemi në Poloni. Është situatë mërruese, të ngrinë gjaku, sepse shumë njerëz po vdesin, po vuajnë. Janë të stresuar dhe mund t'ju shkaktojnë dhe sëmundje mendore. Një shumë njerëz që rrinë gjithë ditën në shtëpi, nuk duan të dalin jashtë, sepse janë në zonë konflikti dhe mund të jetë rrezikshme gjithashtu. Ne si familje nuk po planifikojmë të ikim, është vendi ynë. Këtu jetojmë, këtu kemi lindur dhe këtu jemi rritur. Për këtë arsye nuk duam të largohemi. Të dy jemi nga Kievi, aty është shumë keq tani. Unë, familja ime dhe i dashurim shkonim në vend strehim për të mbijetuar për shumë orë. Bombardimet kanë shkatruar shumë objekte për rreth, shumë ushtarë dhe njerëz kanë humbur jetën. Kam miq në shumë qytete të Ukrainës, edhe në Kharkiv, i cili është shkatruar shumë keq. Në Lviv kemi 3 ditë që kemi ardhur. Ka alarme për sulme ajrore mbi 5 herë në ditë, por nuk është edhe aq keq. Të gjithë miq dhe familja janë shumë të friksuar për shkak të situatës. Kemi pasur luftë që në 2014 në Ukrainë nuk filloi dje. Keni dëgjuar për Donbasin? Unë jam nga ky rajon, pra aktualisht e kam jetuar luftën 2 herë, 8 vite më parë dhe tani, njerëzit nuk duan më luftë. Ne duam që të ndaloj dhe sigurisht nuk i duam rusët këtu. Duam që Ukraina të fitoj. Po ikim për shkak të luftës, jam aktore dhe këngëtare dhe po shkoj në Poloni, sepse rusët janë terroristë dhe në qytetin tim ka luftë. Kudo bombardohet është e tmerrshme. Unë kam frikë. Për të hyrë në qendër të qytetit duhen të paktën 2 orë sepse ushtria dhe policia kanë ngritur postbloqe gjithandej. Ata në fakt nuk lejojnë që të filmohen për faktin se kanë frikë se pushtuesit rus mund t'i bombardojnë. Megjithatë, ekipi i xhirimit të News 24 ka mundur të sigurojë disa nga pamjet e këtyre postbloqeve, ku tregohet mënyra se si ukrainasit kanë vendosur të përballen me pushtuesin rus. Ndërkohë që lufta vijon, ukrainasit nuk harrojnë të nderojnë heronjt e tyre. Në këtë ndërtesë kanë vendosur 3 foto. Njëra është e ushtari që u vetë sakrifikua duke shembur urën me qëllim për të ndaluar pushtuesin rus. Në foton e dytë janë ushtarët të cilët të refuzuan të dorësoheshin në një ishull dhe mendohen se të gjithë janë vrarë. Ndërkohë kërket personit i cili u konsiderua si piloti fantazëm. Por krahas luftës, tragjike është edhe ajo që po ndodh në kufirin Ukrainë-Poloni, ku mijëra qytetar ukrainas kanë vendosur të largohen nga vendi për shkak të luftës. Kemi parë në kufi familje të cilat bashkohen aty, përqafohen dhe derdhin lot. Janë të tjerë të cilët presin me ankth mbritjen e familjarëve të tyre. I'm from Lviv. In Ukraine happening shit. Unë jam nga Ukraina. Qyteti Lvivit është i qetë për momentin. Prindit më dërguan këtu. Ushtria bieloruse po proteston dhe s'do të shkojë në Ukrainë. Por nëse shkon në ndihmë të ushtrisë ruse për të marrë Kievin, disa prej tyre kanë për të ardhur në Lviv. Ajo që ndodh në stacionin nuklear në Zaporizhzhia është e tmerrshme. Shpresoj të marr fund shpejt. Shpresoj që ne të fitojmë dhe Putini të ikë nga kjo botë në një farë mënyre. Putin po vret njerëzit e fëmijët tanë. Familia ime mbeti në Ukrainë, nëna ime qëndroi me babain, i cili duhet të rri për të luftuar për vendin tonë. Kur të mbaroj lufta, dua të kthehem në vendin tim. Njerëz të vdekur dhe luftë, kjo po ndodh në Ukrainë.
Jam nga Gjermania. Kam ardhur këtu për të ndihmuar familjen e disa miqtan për të çuar në Hanover. Po ndërsa gratë dhe fëmijët largohen nga Ukraina, burrat vinë në drejtim të këtij vendi, sepse janë të vendosur të përballen me pushtuesin e tyre.